Presidenti Vladimir Putin ka krahasuar pushtimin e Ukrainës me luftën kundër Gjermanisë naziste në fjalimin për të shënuar 80 vjetorin e betejës së Stalingradit, duke cituar vendimin e Gjermanisë për të dërguar tanket Leopard në Ukrainë. Presidenti Rus ka pohuar se historia po përsëritet. Është e pabesueshme, por e vërtet, ne përsëri po kërcënohemi nga tanket Gjermane Leopard, ka thënë Putini. Gjermania është një prej shumë shteteve që janë duke ndihmuar Ukrainën të mbrojë territorin e saj. Rusia ka nisur pushtimin e plot të këtij shteti para një viti, duke nxitur shtetet perëndimore që të dërgojnë armë dhe ndihmë për qeverinë ukrainase. Duke folur në Volgograd, emri modern i Stalingradit, Putini ka paralajmëruar se mund të shkojë përtej armëve konvencionale. Në këtë betejë Rusia kapi 91.000 ushtar gjerman dhe ktheu luftën në favor të saj. Më shumë se 1 milion njerëz u vran në këtë betejë, më të përgjakshme në luftën e dytë botërore.